Romani Netë 3 nga autori shqiptar Fatos Kongoli. Ai erdhi tek unë papritur mbase në një kohë të papërshtatshme. Prej 2 orësh qëndroja përpara tryezës së punës, i krusur mbi fletën e bardhë, të cilën në vend të fjalëve e mbushja me shkaravina. Koka më dhimte. Një turbullir më rëndonte që pallat, por më tepër ndjeja keqardhje. Atëherë kisha butuar disa tregime që u përmblodhën në një libër të vogël. Dhe kujtova se u bëra shkrimtar. Ky iluzion u tret sapo mora një leje krijuese. Kisha përgatitur skica, maketa tregimesh, planin e një novele. Por kur zurat i hidhja ato më mërzitën. Mu duken gjëra pa vlerë. Me një fjalë kuptova se po harxhoja kohë edhe kohën edhe nervat. I hutuar nga ky zbulim, rria përpara fletës së bardhë duke shkaravitur. Prandaj tringëllima e zilës së korridorit atë pasdite vonë më ngacmoi. Vendosa të mos e hapja derën. Të ishte kush të ishte. Mirpo zila vazhdoi të këngulte. Unë shtrëngova kokën midis duarve. Gruaja dhe djali ndodheshin në plazh. Të afërmit dhe miqt ma dinin hallin. Madje, para se të nisej, gruaja e patë arsyeshme të njoftonte dhe fqinjët. Kështu që askush nuk vinte për vizitë. Si tani më shfaqet para syve fytyra e timet i pare të njohura. Në gjysme rësirë në shkallës, ato mu duken të larkta. Disi shtangur e vështrova nga këmbët e koka pa mundur të shqiptoja ndonjë fjalë, qoftë dhe për mirësjellje. E shoh, thamë në fund, ti më ke harruar. Me gjithë përpjekjen për t'u treguar i përzemërt, ftesa që i bëra të futej brenda tingëlloi ftohtë. Ai si të mos kishte vënë asgjë me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë më ndoqi nga pas. Dhoma në rrëmuj të plotë që mbushur me tym duhani. Tërë garderoba ime verore ekspozoi në kanape e sipër kolltukëve. Copra dëshkrimesh të grisura të mbledhura shuk, shpërndaheshin qosheve mbi parket, mbi tryezën e punës, ku tavllat e cigareve që e mbushur plot bishta të thithur gjerë në fund, apo të shuar për gjysëm. Ai qëndroi në mes të dhomës i pashqetësuar nga kjo rëmuj, pastaj me dy kishtërinj zuri këmishën time mbi një kolltuk, e hodhi tutje dhe ul mbështeti çantën te këmbët, dhe me tonin e njeriu i cili të ka bërë vizit vetëm para pak ditësh, tha. E qartë, i njëjti shkatarrar si gjithmonë, mos e ndërpreva punën? Fredi, po ku dreqin ke humbur gjithë këto kohë? Miku im pothuaj nuk ishte ndryshuar, afër të 30-tave, me trupin e gjatë të rregullt, pas një shenjë trashjeje, ai dukej si djalosh. Po ajo shprehje përqendruar, po ata flok gështenj, të dendur e të prerë shkurt, po ata sy të vëmendshëm. Mbase nuk më beson. Kush e di sa herë më ka vajtur mendja tek ti. Sikur të përpiu dheu, sikur u zhduke në një planet tjetër. Nuk kam qenë aq larg, vetëm mali krapës na ka ndarë. Po këtë e di. Po si është mundur që si më parë? Për këtë fajtori je vetëm ti. Ai mori gotën dhe trokiti me timen. Për takimin ton. Dhe e ktheu me fund. Pastaj si u rehatua në kulltuk vazhdoi. Përsa i përket se kush e ka fajin kjo vështirë të gjendet. Unë, për shembull, di gjithçka rreth teje, të kam lexuar edhe librin. Në zërin e tij të shkujdesur fshihej një nëntekst ironie. Po e tepron. Po i zmadhon gjërat. Unë si jam vetëm një asistent që jep seminare. E përsa i përket shkrimeve, po më mirë ta lëm këtë. Të them se të prisja, të gënjej. Dhe di shumë më pak për ty nga çdike ti për mua. Mos duhet të mbashi natë? Të marrë dreqi, kështu do të mbetesh gjersa të vdesësh. Po si të shkon në mendje një gjë e tillë? Pas kaq vitesh ndjeva lidhjen tonë të vjetër, të pashvlerësuar nga koha. Ndjeva se ai vazhdonte të më donte, se kisha mbetur për të pa i shok i afërt. Ndonë se shumë muj kishte rjedhur. Edhe më erdhi keq. Zdi përse më erdhi keq. Ti ke të drejtë anko është ndaj meje. Duhet ta pranoj një farë mënyre. Mua jeta më ka përkthelur, në kuptimin se gjërat më kanë ardhur të kollajta. Unë nuk kam patur peripecira,
po të mos quajmë të tilla vogëlsirat e përditshme. E ndërsa ti, Fredi qeshi. Pse po qesh? Apo kujton se po tregohem hipokrit? Ajo ngrit në këmbë zurit të vinte rrotull meje, që kisha mbetur në pupën e vogël pranë tryezës. Ti i tragedizon gjërat kot. Në qovë se do t'ishte nga ata tipa bosh që ecin me patericat e të tjerve, atëherë mund të të vrisë të ndërgjegja. Por të tjil tipa zakonisht nuk kanë brejtje ndërgjegje dhe zbohen fort me rak se që mund të mendojnë të tjerët. Ullë mbushi gotën me konjak dhe më vështroj me dinakri. Vë bast se dhe në dashurit të ka ecër po aq kollaj sa qëtua. Jo, mos u dal tani. Jo, nuk po tallem. Jam martuar shpejt me të mbaruar fakultetin. Madje, të kam zili. Pastaj hodhi një vështrim orës. Më duhet të ngrihem. Po si të ngrihesh, ti do të rish sonte këtu. Kemi kaq kohë pa u par. Jo, për sonte kam zënë hotel dhe më duhet të vete diku. Po, as më thua, çdatë është sot? Në mos gabojmë, sot është ejnë data 28 gusht i vitit 1980. Pikrisht. Dërsa pas nesër, është shtun data 30 gusht, po i vitit 1910. Nuk të kujton gjë? Duke hetuar me një farë dyshimi, unë u përpoqja të sillja ndërmend një ngjarje që mund të lidhej me këtë datë. Jo, nuk po më kujtohet asgjë. Mos është ditëlindja jote? Fredi lëshoi një pastir. Dhe unë do të merja rrugët midis kësaj vape për diçka ka ishte pa rëndësishme? Ai u përkul hapi çantën që e kishte mbështetur në këmbët e koltukut dhe nxori prej andej një fotografi të madhe. Ja rëmbeva nga duart. Atëherë dhjetra sy të njohur më përpin. Përbes, po kjo është fotografia jonë e maturës. Shikoje mirë. Aty ndodhet një shënim i thjeshtë. Takimi pas 10 vjetësh. Kjo datë i bie pas nesër. Gjërat e tilla nuk i kisha marrë kurrë seriozisht. Me siguri duhet ta ruaja dhe unë një kopje të asaj fotografie. Por zbesoja se pas 10 vitesh dikush do ta fshinte nga pluhuri. Pjesa më e madhe e shokëve ishin shpërndar. Pak dje ndodheshin në Tiranë, e ndërsa vajzat ishin martuar të gjitha. E kujt tjetër do t'i binte ndërmend për këtë premtim të harruar? Megjithatë, i përfshirë nga kureshtja lexova edhe një herë. Po ti mendon se mund të bëhet ky takim? Mua më duket e pamundur, e sidomos tani në sezon pushimesh. Ai sajoi një buzëqeshje të hidhur. Sa ç'kishte në atë shprehje të fytyrës së tij, diçka të shpërqendruar. E ke gabim. Shumica e shokëve do të vinë, e që të bindesh, lexo dhe këtë. Ndërkaq kishte nxjerr nga çanta një copë letër. Më bëri përshtypje mënyra se si ishte palosur ajo. Shi, tamam si pusulla që i dërgonim dikur njëri tjetrit. E ndërsa Fredi po më shite përmes shtollungave të tymit. Unë zurat e lexoja me zët lartë. Miku tim Inaçi, shokut Fredi Simaku. Jam i sigurt se ende nuk ma ke falur incidentin famkeq të kokës së lakrës, por shpresoj që kjo letër më në fund do t'i ul nervat. Për këtë mjafton të nxjerrësh nga albumi një fotografi, kopjen e të cilës po e mbaj tani për parasyve. Ke dalë tamam si speci mbushur. Nëse nuk të pëlqen krahasimi, aq më bën. Aty poshtë në qoshe, ndodhet një shënim. Miqtë të vërtet i mbajnë premtimet. Një 10 vetave u kam shkruar. Pra, miropafshim, më 30 gusht 1980, përpara monumentit të Skënderbeut në orën 7 të mbrëmjes. Luma ta që do të vinë në rimor kjo. Mjerë beqarët e përjeqëm, inxhinier Artan Kondili. Këtë radhë qesha unë. Incidenti famkeq kishte ndodhur në një nga pushimet e gjata midisorve, kur Artani ngjeshi Fredit në kokë një lakër të prishur. Po që e puna kështu, atëherë s'kam kundërshtim. Fredi u ngrit. Ngula këmbë shumë që ta mbaja të natë, por ai nuk qëndroi. E lam të shiheshim të nesërmen pasdite në hollin e hotelit Arbëria. Ai zbriti shkallët dhe u zhduk në errësirë. Unë u ktheva në dhomë, pa vedije
mblodha dërshkrimet e shpërndara ndej këndej, i holla në kosh. Pastaj hapa dritaren, tutje në sheshën e madh para palatit rrëz pishave të zhytura në muzgun e mbrëmjes, shquheshin silueta njerëzish. Zdi se sa qëndrova ashtu. I përhumbur midis realitetit dhe ëndrrës, në pushtetin e mbresave të dikurshme. Ja shtëpia fëmirisë, e mbuluar me tjegullat kuqe, dhe babaj me shkallën e vjetër të cilën e përdorte të dielave, sa heri duaj të zinte vrimat e qatis. Një kumbull midis oborrit, pjergulla që ka cavirre në drurin e saj. Të gjitha u zhduken papritur, edhe shtëpia, edhe pjergulla, edhe kumbulla. Një makina qoj diku në skajin tjetër të qytetit. Shkallët e palatit pa njohur gëlltitën sendet tona dhe i mbyllën në dhomat e një apartamenti të katit të dytë, së bashku me qarat e Gjergjit, vllait im të vogël, të cilit gjatë transportit i humbi pushka prej kauçuku. Atë mbrëmje nëna i Rapianos, gjysëm i përgjumur ndiqja lëvizjen e gishtave të saj mbi tastier. Atëherë ajo përgatitej për koncertin e arshëm dhe ne mezi e prisnim. Ja dhe vajtja ime e parë në opera. Një abazhur gjigant kristali varej në kupolën e lartë dhe ndriçonte tërë sallën. Nga gropa nën skenë vinin tinguj të çrregull instrumentesh që përzieshin me mërmërimën e publikut. Dal nga dal mërmërimat u shuan. Dritat zundve niteshin. Midis qetësisë së thellë që pllakosi, e ndërsa projektorët hodhën tufat e tyre mbi perden e skenës, u ndjen hapa. Sima gjepsur u zgjata kokën. Një burr i shkurtër përshëndeti sallën duke u përkulur lehtë. Pastaj perdja e trashë ngjyrë vishnje filloi të lëvizte dhe në mes të skenës, përpara një pianoje të gjatë me kapak, pash në nëntime. Ajo vështronte diku lart. Veshur kështu me atë fustan të bardh gjerë në fund të këmbëve, e kisha parë shpesh në një fotografi që prindrit e mbanin në komodinë. Në dhomën e tyre të gjumit, por në skenë ishte ndryshe. Dhe më erdhi natë që gjithë ata njerëz shihnin në nëntime. Më erdhi natë që ajo u buzqeshte atyre dhe skujtohej fare për mua. Vetvetiu u ktheva nga babai, mbështetur në shpinë të karrikës, pak i tërhequr nga buza e lozhes. Ai ndiqte lëvizjet e burrit të shkurtër, i cili më në fund ngriti duart përpjet. Nëna kishte zënë vend në fronin pranë pianos. Dëgjova të përshpëritë një emër që më ngulit përgjithmonë. Tchaikovsky. Poshtësisht në katin e parë banonte Artan Kondili. Ai vinte i treti midis 5 fëmijëve të familjes së tij të madhe. I shkurtër, me flokë që i rrinin përpjet si gjëmba. Tani ishte kapuja e mushatarëve që mblidheshin në sheshin para pallatit, e ndërsa Gjergji torturohej pas diteve me violin. Ne hasdisnim. Qëndrimi prindërve ndaj me dhe Gjergjit ishte krejt i ndryshëm. Me pak përjashtime, unë isha i lirë të bëja çdo doja, ndërsa Gjergji nështroi një kontrolli të rrept. Në shtëpinë e Tanit, në dhomën ku flinin fëmijët, qenë vendosur dy krevate marinare dhe një shtratek. Nëna e tij, një grua e trashë me duar të fryra, ishte kuzhiniere. Ajo duke i tamim si një top me dhjam, aq e bardhë dhe rumbullake ishte. Vese shuplakat i kishte të forta. Fëmijët më shumë i trembeshin asaj se sa babai të tyre, shofer, të cilin e shija rrallë. Ai që një burr i zeshkët, i that, sikur shëndetin t'ia rrëmbente shoqja, që vazhdimisht zbardhe e ngjalle, ndërsa i vetëm nxihej i thahej. Kur kthej jati nga udhëtimet, unë nuk shkoja në shtëpinë e Tanit. Por kur ai nuk ndodhej aty, shkoja shpesh, sidomos mbrëmjeve. Atëherë ajo më detyronte të haja së bashku me fëmijët e tjerë në një tryezë të gjatë, ku secili uli në vendin e vet. Asnjëri prej tyre nuk vu ngesa oreksit, siç ndodhte me mua. Nëna e Tanit më thoshte se unë biri farmacistit, duhesha rrahur përderisa i më ëmë më ushqente me gjithë të mirat. E unë po shkopi that kisha mbetur. Ajo përdorte edhe epitetet të tjera për të më treguar se sa shëndetlig isha, përmendte dënime të tilla si fshikullime me hithra,
dhe këto i thoshte aq seriozisht, sa që të vegjlit mbeteshin gojhapur e më vështroni sikur atë çast, në natyrë vërtet do të më përvishe me hithra. Nuk ishin këto që më tërhiqin në shtëpinë e tanit, as për rallat me cilat gjeja në nuriste të vegjlit, para se t'i vinte në gjumë. Unë shkoj atje se ndihesha i lirshëm, për këdheljet e gjejës, në qovë se mund t'i quajmë të tila, ishin të veçanta. Ajo sille me fëmijës si me vlezrit e motrat më të vogla dhe ata nuk e thikrisnin nën, por thjesht gjeje. Aty unë harroja se isha i vogël, se nuk duhet të bëja veprime që mund të mos u pëlqenin të mëdhenjve. Fitoja besim në vetvete, i cili më lëkundej sa po ngjitesha një kat më sipër e trokise në derën time. Kujdesesha ti shmangesha vështrimit të nënës, por kjo s'më ecte. E me të hapur dera, heshtja apartamentit ton më shtypte. Kthesha në fëmijë në një qenie të druajtur. Sipas nënës, perspektiva vetme që mbetej para meje ishte të bëhesha karrocier. Unë nuk shija asgjë të keqe në këtë mes, prandaj ajo trënditej. Babai ndiqte skenat midis nesh me qetësinë e tij të zakonshme. Me sa duke ai nuk gjente ndonjë arsye për të më qortuar, me përjashtim të rasteve kur shkoja në lum. Nuk mund të më përkrahte gjerë në këtë pikë. E përsa u përket e tjerave, kisha dhënë prova se dia të sillesha. Kjo ndodhte sidomos në rast të vizitash, sidomos kur tek ne vinin prindrit e Robert Kasimatit, njëri prej të njohurve të mi më të vjetër. Njohje me Robertin e mbaj më mirë, me të lidhen disa ngjarje që s'mund harrohen. Duhet ke qenë viti 1960, sepse sapo kisha hyrë në klasë të parë. Prej disa ditësh rria shtrirë në krevat i smur me tmerrin e gjilpërave. Një pasdite prindrit më mbështollën me batanie kokë këmb, e më nxorën jashtë. I mbuluar gati për të më zënë fryma, ndjeja shtrëngimin e duarve të babait dhe kërcitjen e hapave të tij mbi trotuar. Kur më në fund më zbuluan kokën, parë se ndodheshin përpara një vile dykaçe. Përteka ngjellës së hekur në oborrin e vogël kishte pisha të larta që e kalonin dhe çatin. Mbi portën e hyrjes që vendosur një tabel prej bronzi, të cilën nuk mund ta lexoja sepse ende nuk i kisha mësuar të gjitha shkronjat. Më vonë që do të vija shumë e shumë herë në këtë shtëpi, mësova sa aty shkruhej doktor Alaidin Kasimati. Një grua e gjatë me flokë të verë si u përqafua me nënën time, na priu sipër në katin e dytë. Gruaja na futi një dhomë dhe për disa çaste u largua. Atëherë prindrit më shliruan plotësisht nga batania. Megjithëse ndihesha i kputur, zhytur në koltukën e madh ku më vun më porosin të rria urt, nuk mund të mos më tërhiqnin sendet e bukura të asaj dhome, sidomos pikturat në korniza të trasha. Ndërsa prindrit bisedonin me zotulët, unë rrotulloja syt ndej. Gjersa ata më mbetën tek një fotografi ku kishte dalë një vajzë pak më e madhe se unë. E mora më mend se duhet të ishte vajza e gruas që na shoqëroi. Kishte po ato flokë të verë, të dëndur, po atë shprehje fytyrës. Pata përshtypjen se ajo do të kërcente nga fotografia e do të vinte të luante me mua, aq e dashur duke. Atë çast në dhomë fut gruaja me një tabaka me pije. Kurse pasaj vinte një djalë krejt i ndryshëm nga vajza fotografisë. Ai ishte i shëndetshëm, zeshkan dhe në fillim qëndroi më njan. Robert, i tha gruaja të ku jepte gotat me pije prindërve, takohu me miqt. Me këtë djalë njëni moshatar. Roberti ngriti kokën më pa me dyshim, pastaj si ta kishin fyer, u përgjigj. Çme ai moshatar me mua? Unë jam më i gjatë, ndërsa ai stridot asën këmbë. Gruaja vështroi me qortim. Si për t'u shfaqsuar para prindërve të mi, e zuri për dorë dhe i tha: "Pa ishi smur, prandaj ka ardhur ta vizitoj babai." Djali u bind dhe ul në kultukun pranë meje. Ndërsa gruaja po u thoshte prindërve të mi se doktori do të më rrinte nga çasti në çast. Ai më pyeti për emrin, më pyeti nëse mbaja koleksione pullash, e nëse më pëlqenin kanarinat. Me që ndihesha ende i fyer nga mos përfillja ti, të gjitha pyetjeve ju përgjigja me jo. Por kur vura re sa i po përpiqet të tregoi për zemërt, ndorova mendje. I tregova se nuk dia ç'ishin kanarinat, por kohët e fundit çdo pasdite,
dilja për të kullotur qengjin në një shoku dhe luaja futboll. Kto nuk e habitën fort Robertin, prandaj biseda nuk na eci, sidomos kur papritur e pyeta për atë vajzën në fotografi. Berti pa me frik nga ëma, pastaj me zë të ulët, që të mos na dëgjonin të tjerët, tha se ajo ishte motra atij e madhe. Unë u trëndita kur mësova se ajo kishte vdekur vite më parë nga një sëmundje rëndë. Më tutje nuk këmbyem do një fjalë. Kur vinin ata tek ne, isha i detyruar të rria në shtëpi. Nëna na vishte me rrobat më të mira, me të rënë zilja si shije për herë të fundit në pasqyrë. Ajo vraponte tek dera. E para fute gruaja doktorit. Një copë herë ato përqafoshin, ajsa doktori hëm të durimin dhe ankohej. Aman, sikur kemi një vit pa u parë. Ai mbante syze me skelet të holë floriri që i jepnin fytyrës së tij të bardhë një pamje tepër serioze. Ndryshe nga e shoqja, fliste rrallë, por kur ulej pran babait, ata zhyteshin në ca biseda prej cilave mund t'i shkëpuste vetëm nëna. Ishte koha kur Gjergji duhet të dregonte para të gjithve aftësitë e tij për violin. Roberti ia qepte sytë Gjergjit, i cili pa u druajtur dilte në mes të dhomës e niste të luante koncertet e tij të famshme. Nëna shoqëronte në piano. Pas duar tërkitjeve që fitonte Gjergji, vinte radha Robertit. Të papriturat e tij ishin vjershat në frëngjisht. Të them të drejtën, ja kisha zili. Ai recitonte bukur. Po të mos llogarisim Gjergjin. Unë isha i vetmi që smerja vesh asgjë nga ato që thoshte. Poezia ime bëhe më e vështirë në fund, kur më duhet të tregoja dhe unë do një aftësi. Po me çfarë mund të mburresha? Do t'ishte marrëzitu tregoja se gjatë bredhjeve me tanin zinin bretkosa. Nëna do të merrohej, siç do t'i natose, po t'u zbuloja se tashmë ne kishim një qen tonin, të cilin e ushqenim fsheurazin në një kolibe, dhe merrni me vete kudo që shkonim. Jo, këtë s'mund t'i thuashim. Prandaj rria si mbi gjëmba. Nuk mund të duroja pastaj kur si iknin miqt, nëna gjente rastin të më bënte të qartë se nuk i vija as të thoi këmbës Robertit. U shkëputa nga dritarja dhe u zhyta në kulltuk. Përmes qetësisë së thellë të natës, në trurin tim të ndezur suleshin lloj-lloj kujtimesh. Më pëlqeu ta lëshoja veten, të kridhesha në një sipërgjumje. Për një çast dera sikur kërciti. Ai u hap nga dalë. Në prag qëndroi një djalë me veshët pak të mëdhenj, me fytyrë të druajtur, të skuqur nga turpi. Në sqetu mbante një pako me libra. Ai më buzqeshi. Pastaj papritur u zhduk. Unë shkunda, duhet të kisha dremitur. Por vizioni djalit me libra në sqetu më mbeti i pashlyer. Më erdhi për të qeshur. Ai veshllapushi druajtur me flokë të shpupurishur, isha unë. Po ato libra? Babai vështroi dhe një herë orën. Sandra, të lutem edhe sa do duhet të presim? Po vete 7:30 kurse ne nuk akoma s'jemi nisur. Erdha ja një minutë. Përmes derës që kishte lënë të hapur në tërë apartamentin, derdhe një herë parfumi. Unë po rria në këmbë në korridor, me një pako librash në sqetu, e cila kishte tepër të vështirë të ndahej nga pasqyra. Kohët e fundit, gjatë dy viteve të para të gjimnazit, kisha hedhur 7 në mënyrë të jashtëzakonshme. Hollak me faqet me dhe buzën e sipërme, të mbuluar nga një push i zeshkët, dhe rroba që kurrë s'më rrinin mirë. Dukesha si një anije së cilës era ja hallakat velat sa ndej këndej. Më sakt, si një kalik putur, krahasim që më adresoi shpesh dhe më bënte të vuaja. Kisha vënë re se nënës i pëlqente të më merrte me vete ta shoqëroja. Kurse unë në këto raste bëja çmos ti shmangesha, shpikja një mirë arsye për t'i treguar se e kisha të pamundur të dilja. Ajo do t'i dhëroj po të mësonte se sa të bezdisshme ishin për mua shëtitjet me të. Sidomos që prej ditës kur një mikeshe sajnë atakoj të dy në rrugë dhe vërejti se nëna vazhdon të mbaj aq mirë e duke aq re, sa askush nuk mund të besonte që unë isha i biri. Me që e gjia më vënd këtë vretje dhe nëna se merte mundimin të afshi të knajsin, kur i drejtoshin komplimentet të tila,
përpiqesha t'i shmangesha. Hë, a u bët gati? Ti Gjergji, i ke marrë partiturat? Involat undi kokën. Ishte i pa fuqishëm të kundërshtonte. E dija që s'kishte as pak të shirë të luante, po as pak të dilte për pare të tjerve. I duke vetja si majmun. Mirë po, a mund t'ja prishte nënës këta? Ato i kishin buluar djerë se që tani dhe nëna si do qoft nga shpreja fytyrës ti, këtë radhe kuptoj si diçka nuk shkonte. Po ti, çke që e ngrysur? Dhe pikrish sonte që Robertin bush 16 vjeç? Baba i priu në përshkall. Para apartamentit të tanit, një kat më poshtë, dëgjova zëra që vinin nga brënda. I sigur se nuk mund të shmangesh atakimit, unë shkova pas nënës me një busqeshje të ngrirë mirësjelljeje, që nuk më shqita dhe kur më në fund shpëtova nga bezdia dhe ula në karrige. Atë qas në dhomë u futë Roberti, bashkë me të një djalë dhe një vajzë. Nëna ime me një klithë më habije, e tërhoqi vajzën pranë vetës dhe e puthi në të dyja faqet. Mina, po ti që nge bërë kuxha? Po në shklas vajte, moj gjanë? Si vjet futet në të parë në gjimnaz, u përgjigj në vënd të saj Vigani, shkëlqimi i syve të cilit të gëvështron të bijen, tregon të saj kishtë një adhurim të veçantë për të. Ina vazhdoj të rinte në këmë me një përskuqje të lejtë të faqeve. Më kishtë qëlluar të gjia ndë një herë tek Roberti dhe gjithmonë më që dukur një piciruke në ziqe. Qafa e holë, trupi brisht, hunda e vockël, që rëthoj me pikla të kuqërremta mbi mollza. Ishin të njohura për mua. I pa njohur ishte ai qëndrim që shkëmbente gratë e rritura. Edhe flokët tashmë i mbante të lidhur prapa, një lloj si ama. Vëllai sa ylli përkundrazi e ka përceu ceremoninë në mënyrë më sportive, pa u bërë merak për vështrimet qortuese të së amës. Sapo kishte mbaruar vitin e parë në fakultetin e mjekësisë. Nuk do të rrim gjatë me pleqt, më përshpëriti në vesh, do të zbresim poshtë. Unë ngrita supet si të doja të thosha se për mua ishte një lloj. Roberti e vërtiti që ne të rrinim me të mëdhenjt, vetëm sa të ngriheshin dollit e rastit për ditëlindjen. Kur u çua nga tryeza, Ina na vështroi të inatosur që ja kishin punuar pas krave. Zbritëm në dhomën e Robertit, e vetmja në katin e poshtë. Gjithçka ishte bërë gati. Abazhuri me dritë të butë, magnetofoni, tryeza punës së Robertit e kthyer në tryezën ngrënjeje. Mbi të cilën qenë vendosur një shishe me verë, pjata, një tort, një shport me fruta mbi komodinën pran krevatit. Shqyqyr që shpëtuam, tha Ylli, i cili vajti ngriti zërin e magnetofonit. Pastaj vuri kyçin derës dhe ndezi një cigare. Atë qast, diku shtrokiti. Kush është? Jam unë, u dëgjua një zë vajze. Përse keni kyçur derën? Ylli pshërtiu i lehtësuar. Ju afrua derës dhe me zët ullët, por kërcënua si tha. E di qketi, është duku që aty, po që se zdo të hash ndo një të mirë. Nuk i ke. Po sa hape vete i them babi që po pi një duhan. E di vet pastaj ti. Moj po do i kështi, mace dreqit. Nuk i ke. Këm gulli Ina me një ton aq kategorik, sa slin të shtek për as një dyshim sa jo zdo të tunde që aty, edhe si kur të ashtroni në dru. Roberti që gjerat qast kishtë ndenjën një mëdyshje, pa fjalë vajti drejt derës, rotulloj qelsin dhe hapi. Ina e skuqër me pamje nga dhënyë e hyri brënda. Qëtri që na e solë dhe ti? Protestoj Ylli duke ngritur grushtin. Po lëre, Ina tani është e madhe. Ina të ndi kokën. Hajtë pra do pish verë, do të pish duan. E kërcënoj Ylli. Për këto erë dhe këtu ti. Ajo është punë për mua, ja ktheu Ina dhe ul pranë meje. Roberti me Yllin u largua nga tryeza. Në fund të dhomës, që ndriçoi zbet nga drita ku qërremte abazhurit, ata tymosnin cigaret. Do pak tort? I thash Inës. Fjalët më dolën të shplara, megjithatë, ajo më vështroi me mirënjohje. Kjo më bëri të shtoja dozat e mirësjelljes. Vajta tek shporta mbi komodinë.
mora një kokër mollë dhe ula përsëri pranë saj. Provoj, janë të mira. Ajo qeshi. Po ti nuk e pi duhanin? Jo, se kam provuar ndonjëherë. Po përse nuk i flet dhe Bertit? Po ta marrë veshtezja kush e di se sa do të hidhërohet? Mënyra se si fliste kishte diçka të panatyrshme. Ishe? Shtoj me zotë ullët duke kujdesur që i vllai me kushëririn të më flitej për ta. Kujton se po thonë kush e di se çfarë? Se po thonë gjërat mira? Hiç fare. Unë e di për çfarë bisedojnë, e di mirë. Prandaj edhe smunduan. Gjithmonë më largojnë si kur të isha ndë një kalama. Po kjo s'është e drejt. Tani ti mund të quash gjimnaziste. Ina mi ngulli sytë si të donë të të kuptonte, nëse po tallesha, apo e kisha me gjithmonë. Kjo zgjatja e sa të më bëje qartë se para meje, kisha një vajzë kokëfort, të cilës nuk i pëlqente ta merrni në përkëm. Ajo nuk ishte as pak e brisht, siç më qet dukur në atë raste që e kisha parë tek Roberti. Edhe ndjeva se vare nga ky çast në do të bëheshim miq apo armiq. Papritur, nuk di cili nga ne lvizi, ajo më mbështet pas meje. Sikur dhomat mos që zhytur në dritën e zbeta abazhurit, me siguri të gjithë do të vinin re për flakin e faqeve të mia. Më erdhi mirë që Ylli dhe Roberti të zhytur në pëshpëshet e tyre nuk e kishin mendjen tek ne. Por më erdhi dhe shumë turp. Ina u zgjat dhe hodhi lëkurën e mollës mbi një pjatë. Ja nguli dhëmbët e duke qeshur pat keq, më tha se ishte shumë e shishme. Një kalama mendova me vete, një llastic. Ylli dhe Roberti pa dyshim me të drejtë nuk e qasin në shoqërinë e tyre. Mirë po në fund, kur më tregoj se 15 ditën e 2 të gushtit do të shkonte në plazh, duke harruar vendimin që kisha marrë, i thash se dhon do të ndodhesha në plazh pikërisht në atë periudhë. Pastaj i penduar për këtë, u mërzita aq shumë sa nuk e hapa më gojën. Të nesër më ngdhiu një ditë e vrojtur. U ngrita i mbytur në djers, më tepër e alarmuar nga zilja telefonit. Alo? Familja Gina? Dëgjova një zë të hollë vajze. E kuptova kush ishte. Për pak i mbylla telefonin, por ajo papritur t'i përgjigjesha, cicëriu shpejt e shpejt. Jamina, të lutem dua të flas pak me Teto Sandran. Po Teto Sandra në këto orë nuk ndodhet kur në shtëpi. Sa keq. Mbrëmë premtoi se do të më gjente një libër, romanin e Stendalit, e Kuqja dhe e Zeza. Nuk mund të më ndihmosh pak? E mora më mend. Historia me Teto Sandrën duhet të ishte gënjeshtër. Ina kërkon të të bënd të loqe, por unë nuk a kisha ngen profkave të saj pa hapur ende mirësyt. Jo, nuk të ndihmoj dot. Teto Sandra do të kthehet përsëri pas dite dhe ti mund të llafosesh me të sa të duash. Telefoni në anën tjetër u mbyll me vrull. Çma çan kokën dhe tipi piruqe, thash me vete. Hodha vështrimin mbi tryezë ku ndodhi një monedhë 10 lekshe. Atëherë më lindi një ide. Futa monedhën në xhep, zbrita shkallët dhe trokita në apartamentin e Tanit. Ka 2 orë që është nisur. Ai nuk kthesh çdo ditë në shtëpi. Shpesh flej atje se çka zënca shok. E kur kthehet ata vinë dhe e marrin pa futur këmbët. Tha Gjeja në prag të derës së madhe sa një maune. Gjeja fshiu duart e fryra me përparse. Vitet e fundit ajo që rënduar shumë. Njëherë ju mbush mendja dhe i kërkoj babajt ilaçe për dobësim. Kur ky shpjegoi se ilaçet më të mira ishin perizi dhe ushtrime gjimnastikore, Gjeja tha se më mirë pëlciste se sa të nështroj torturave të tilla. E di që është nisur, po erdha të të pyes nëse mund më tregosh si ta gjej. Cilin? Tanin? E ç'të duhet ty të vesh atje? Të jetë për mua, unë se lejoj të punoj asnjë ditë. Thotë se do të qep një kostum, po ç'dreqin i duhet kostumi atij, sikur do ta bëjmë dhëndër ne. Një orë më vonë midis turmës së udhëtarëve në një qiell të ngrysur, zbritja në qendrën e fermës disa kilometra në juglindje të Tiranës, më kotës rrullata nëpër ndërtesat rreth rrotull, ku pyeta për Tanin, por asnjëri nuk e njihte. Në fund të luginës për te arave me grur, shqova grupe njerëzish, i mbusha mendjen vetes se Tani duhet të ndodhej pikërisht atje.
zbrita faqen e kodrës në për një shtek këmsorësh që ndishte skajnë e arave, futi në pyll e dilte matan, ku dukeshin njerëzit. Pa bërë zgjysmën e rrugës në majën e malit shkriptiu, një gjëmim i fortë shpërtheu në përlugin. Pa u fashitur zhurma, një shpërthim i dytë çau rreth, u përples me gërsi në faqin e malit dhe nisi një shirë rrëmbyer. Ja dhash vrapit. Brënda disa sekondash u bëra për të shtrydhur. Nuk ja vlenta as të nxitoja më. Ngrita fytyrën drejt qiellit e në vesh zurit më kumbonte një melodi e largët, e harruar prej kohësh. Sa më i dëndur bëhej shiu, aq më qartë ngjallej brenda meje kujtimi koncertit të parë. Nëna me fustanin e bardhë dhe tingujt e pianos që fluturonin nga majet e gishtave të saj. I përfshirë nga këto përfytyrime eca drejt me kokën lart, midis rrebeshit dhe ndjeva në vetvete diçka prej heroi. Më bë se diku tutje në majën e malit nxinte. Dikush po mbytej, po përplite në vorbullën e ujrave, dhe unë duhet të shpëtoja. Pak nga pak, trupi përpëlitës mori trajtën e inës, veshur me fustanin e bardhë. Në agonia e lëshon të klithma të dëshpëruar e përndim. Na, more djalë, këthe u këndej! Ky zë më solli në vete. Tingujt e pianës, ina me fustanin e bardhë, o vorbullat e tërbuara, u shduken. Po kaloj në skaj të pyllit pra një tende të madhe, të hapur në të katër anët, mbushur me vajza, të cilat në mes kishin ndezur një zjarre po thahashin. U afrova me rroba që më qenë gjitur pas trupit. "Qën ke bërë ple fare," tha i vetmi burr që ndodhej aty. "Vajza, hapini pak vend." Në rrethana të tjera s'do të kisha pranuar, por vajza ndërkaq ishin hapur dhe i skuqur në fytyrë, ndenja galiç midis tyre. "Hiqe këmishën, të është bërë qull." "Jo, jo, nuk është nevoja," thahet më mirë në trup. Ajo që më foli zgjidhi me vrull një shall aksioni, ca flok të verdh ju varën në supe. Të tjerat më hidhnin vështrime zhbiruese dhe qeshnin. Kujtova se po talëshin me mua. Flok verdha zgjati shallin midis flokve dhe më pyeti: "Puntori apo vetëm në shkollë?" "Jo, vetëm në shkollë." "Dukesh, e ke lëkurën shumë të lëmuar e shumë të bardhë." Unë se desha veten. Më hipit i thosha sa jo përkundrazi, megjithëse e rrahur nga dielli, ishte një vajzë e bukur, vetëse po të vinte shallin shëmtohej. Mi po prania e burri që rrinte aty në këmbë më bëri të heshtja. Vajza për të më treguar se ma lexoi mendimin, tundi flokët e dëndur, ngjeshi bluzën e holl pas pantallonave, i dha trupit drejt me një lëvizje të qëllimt dhe nxori në pa gjoksin. "E në çklasje ti?" "Si vjet futem në të tretin gjimnaz." "Me një fjalë, i ke buzët akoma me qumësht." Këtë radh gazi vajzave që i pa përmbajtur. Burri u kthye nga ne, qeshi dhe ai. I hidhëruar u ngrita dhe vajta pran burrit. Shiu zurit të rallohej. Një shushurim e butë vinte nga pylli. Burri diçka sodiste për tej atje ku nisin arat me grur. A i fërkoj mjekrën e parruar dhe si të fliste me vetën e ti, mërmëriti: "Bëri dëme këshi, shumë dëme." Mbeta i vetëm në tendën e zbrazur me ndjesin shpërqëndruese të syve të saj. Një dritë e kthjellët po derdhe mbi fush. Gjilbrimi kodrave bari lagur, fëshfërima e gjethëve në pyll, gruri i zverdhur i arave, të gjitha këto më sillnin pranë të vajzë të panjohur. Mbylla sytë u përpoqja të përfytyroja inën në këtë dekor, por ajo nuk shkonte. "Akoma këtu ti? Shiu ka një orë që ka pushuar," më përmendi një zë. Ishte ajo, vajza me flok të verdh. Nja 10 hapa më tutje mbi buzën e një kanali, me pantallonat e përveshura dhe bluzën e ngushtë, kishte dal aty si të mbinte nga dheu. "Jash do thot telepati," tha shumë një ton të shpenguar, duke arruar se ne as që njëheshim. "Tani po mendoja pikërish për ju. Shiko, qënke dhe i gojës ti, po qdo këndejti, përse sërolatesh?" Kjo pyetje më zuri në befasi. Spata që ti thosha,
përveç së të vërtetën. Pas këtij hetimi të shpejtë, më sa dukej, ajo u bën që nuk e gënjeja. Po mirë, ke vendosur të ngrysesh këtu apo do të ngjitesh sipër? Do të ngjitem. Jo andej, andej bie gjatë, bie më shkurt nga pylli. Vajza ecte përpara. Ndjej vetëm kërcitja e shkarpave në këmbët tona dhe një fëshfërim gjethesh. Ajo nxitonte se të mos mbrija. Por unë as që doja ta mbrija. Si të quajnë? Zamir. Kurse mua më quajnë Vera, të pëlqen? Po, më pëlqen. Ti qenë ke djali mirë ndërsa unë osolla keq me ty. Ajo përflak. Tani ishte krejt ndryshe nga vajza që pak më parë më kishte marrë në pyetje me zërin tallës. Mos u bëj merak, nuk më ka ngelur hatri. Në fund të fundit ti ke të drejtë. Unë nuk fyem nga ato që më the. Kurse unë s'di pse bëm kaq e keqe. Kur po binte shiu dhe ti erdhe tek ne sapo të pash, u binte se me ty mund të tallesha sa të doja. Me djem të tjerë nuk do të guxoja të bëja shaka të tilla. Do t'i hapja vetës shumë punë. Si do t'i hapje vetës shumë punë? Gjën ke tip, s'kupto ke gjëti. Po, a i kanë buzët me qumësht? Ajo ngriti sy dhe më pa në një mënyrë të çuditshme. Unë beta si hipnotizuar. Pa vedi e holla 2-3 hapa prapa dhe unë bështeta në trungun e rapit. Ajo erdi pran meje, unë ngrit në majtë të gishtërinve, dhe më përshpëriti në vesh. Mbylli syt. Unë bëra si më tha. Atëherë diçka e butë tepër e butë dhe ngrot, rëshiti mbi buzët e mia. Nuk e di sa zgjatje tër kjo, por kur i hapa syt, ajo po rrinte pak më tutje. Tani besoj s'mund të thuhet më se i ke buzët më qumësht. Askush s'mund ta thot. Unë kisha mbetur i trullosur pas trungut të rapit. O, mos kujto se jam ndonjë vajzë keqe. Edhe për mua, kjo është era parta, dish. Ky është dënimi më i madh që i kam dhënë vetës. Që të mos tallem më me njerëzit, të mos jem më e keqe. Unë erdha vetëm për ty që të më falësh. Jo, përkundrazi, ti je një vajzë shumë e mirë. Belbëzova i tronditur. Ajo ja krisi vrapit dhe u zhduk. Një gulsh më mlodh në gryk. Ajo vajzë pa njohur ishte bërë njeriu im më i afërt. I detyrohesha ishte tepër me dashje ose pa dashje, ndoshta nga një trill i kot. Tani unë ruaja një sekret të saj dhe ajo një timin. Sekret vetëm për ne të dy, që s'do të merrej vesh kurrë nga askush. I mbushur me turpin e një faji, zura të rendja në përfush me dëshirën e madhe që të mbërria në shtëpi, të mbyllesha në dhomë. Kisha nevojë për qetësi, për gjumë. Me mirin, me ruti, Vasil, tha nëna. Ka 5 ditë që s'del nga shtëpia. Tani s'do të vijas tek gjyshja. Po ç'është kshu me të? Zguxon ti thuash një fjalë. Babai, të cilit në përgjithësi nuk merakose për vogëlsira të tilla, këtë radh s'mundi ta fshite një lloj pakënaqësie. Vërtet? Vërtet nuk do të vish? Unë heshta. Ai ishte njëri i prerë. Me të nuk ja lejoja vetës të këpusja marzira. I zën keq me diçka për idioti për brënda, dhe të ngrita kokën si të lutë e shatë molini rehat. E po mirë, si të duash. Por, a i fërkoj tonë sa të thinjur me përfshiu me një vështrim pyetës dhe shtoj. Gjdo gjë ka një arsye, apo jo? Ata vun gjergjin për para dhe dolën. Më shumë i prekur se i letësuar, që ndrova një copë heri ngrirë duke dëgjuar zhurmën e hapave të tyre në përshkall. Çdo gjë ka një arsye, sigurisht, përsërita me veta. Një dhimbje më gryente si më thonjë. Askush nuk do të mund të më kuptonte. Për nënën isha ende fëmi, me baban as që guxoja të flisja. Artani më mbante camërirat kota, ndërsa Berti, Roberti do talle, po kusht tjetër mbetej? Një njeri kreti pa njohur, një vajzë me flokë të verdhë me emrin Vera. Ajo kishte hyrë në jetën time papritur dhe ishte zhdukur po aq papritur, sa që më dukej se gjithçka ishte një trillim i fantazisë
që më ngacmonte vazhdimisht. E më zotbut, më përshpëriste, mbylli syt. Dola. Ideja se verën zë të shia më ishte e papranueshme. U sërollata rrugëve në bulevardin e madh, në kolonat e mërmerta të palatit kulturës, në rotullamën e barikadave, kalova për para të gjitha kinemave, hyra pasticeri më pasticeri, por më kotë. Qyteti ishte mbushur me vajza flokverdha, por asnjëra prej tyre nuk ishte vera. Ajo ndodhe diku larg, dhe mbas as që mendonte për mua. Pa kuptuar, isha shmangur qendrës. Dita pa mbarime fundit të qershorit po ja linte vendin mbrëmjes. Anës trotuareve u ndezën llamba që mbështollën gjithçka me një dritë të zbetë. Përtej pas pishave të larta, muret e bardha të shtëpisë Robertit. Përse kisha ardhur? U afrova nga dalë. E ndërsa këmbët më çonin përpara, dëshiroja të mos gjeja njëri. Në dhomat lartë ishte errësirë. Vetëm poshtë nga dritarja e Robertit, përmes perdës së holl, derdhe një ndriçim i kuqërremt. I rash zilës. Për brënda nuk ndjeja asnjë lëvizje. Catinguj të mbytur vinin prej diku thellë. Kërciti një derë dhe dikush u afrua me hapa të lehtë. Edhe më zë të ulët. Kush është? Jam unë, Miri. Në fillim tjetri nuk u përgjigj. Pastaj kanati i derës u tërhoq dhe përmes sëndarjes pash fytyrën e skuqur të yllit. Hë, kishe gjë? Desha pak Robertin. Ylli pa mëftuar të futesha, humbi në korridorin e errët. Pas pak doli Berti. Sonte nuk të prisja, nuk më lemrove. Duke i ardhja ime ishte pa dëshirueshme. Berti mbylli derën dhe ne qëndruam në sheshin e vogël mbi shkallët e jashtme. Ylli nesër niset për Jonufër, kupton? Jemi mbledhur me ca shok të ti. Jo, kalova kot, por me që qënë ke i zën, zbrita shkallët. Eja nesër, tërë ditën në shtëpi do t'jem. Unë të unda dorën, kisha vajtur të ndaja me të sekretin ti më të madhë, kursa i më përzuri. I lënduar u sërollata rrugve, nga shpërqëndrimi humba nocionin në kohës. Kur u ktheva në shtëpi, të gjithë kishin rënë të flinin, përveç babait. A i la më njan libri që po lexonte, hoqi syzet dhe, pa më drejtuar as një pyetje si që isha përgatitur, më dha një lajmë që përmbysi gjithçka që ndërtova në kokë. Pas nesër do të nisësh në Bogradec tek Daja, do të kalosh atje tër muaj në korrik. Mu duk vendimi më mizor, as që mund të kundërshtoja. Po më trajtonin si fëmi, si tu vinte mbar, dhe unë isha detyruar të bindesha. Një kali bardhë rente me galop në hapësirat e gjelbra të imagjinatës time. Një kali bardhë që largohej, largohej, si mjegull pa formë, kur zë të mbërria. 15 ditën e 2 të gushtit, do e mos vajta në plasht me prindrit. Dhoma jo ndodhe një palat në qëndër të zonës e kurudhës, pak e tërhequr nga bregu i detit, prej të cilit e ndani një varg vilash të vogla të ndërtuara prej kohësh. Gjatë surgjinosjes së Pogradecit, sidoqoftë, isha nxirë mjaft për të mos patur frikë të rria tër ditën shtrirë mbi rër i përgjumur. Për mua kishte kaluar një shekull i mbushur me trishtimin e Milosaos. Nuk kam lexuar asnjëherë më atë kurreshti për zbuluar vetveten si gjatë atij muaji në shtëpinë e Dajës. Mëngjeseve endesha buz liqenit midis llokoçitjes së valve. Nositët kallamishte që përkuleshin nga puhiza, më ftonin të zhytesha në ujrat e rrudhura. Dhimbja ime trejte në hapsirën e liqenit, në atë mastet e dukshme të thellë, ku shija të pasqyruar vetveten. Dhe më përfshinte në ndjenjë pendimi. Pendohesha për atë çastë dhe shprimit kot, kur doja të largohesha nga të gjithë. Vërtet një ëndër. Të gjithë më donin, ç'kërkoja më tepër? Roberti në ylli më pyetën për ty, tha babai. Përse nuk vete ti takosh? U ktheva në shpinë, me fytyr nga dielli. E dija sa ta ndodheshi në plazh. Edhe Ina. Por